Okej, okay, atëre. Atëre, jemi tani dhe momenti që po bisedojmë që këtë gjemë dhe madhe, këtë dereje ku mbriti opozita, si ndodhi dhe qysh tek, dhe Monika po spjegon, qartësisht që dhe i tani Luli Basha. Mi por ne tani, që do vazhdoj pak Monika edhe pak, ore kjo Luli Basha që i paska bërë të gjitha këto, atëre ju mos jenë një budalejnë, pasta që ju paska jetër Luli Basha të gjitha. Së është ashtu. 10 vjet tani. Ja, nuk është ashtu. Po të ta e 10 vjet një njeri. Arjan? Ti nuk je mirë, pëse? Unë mbaj mëndje. Diçka qalon të ty? Ja, dhe do ta edhe në të njëtën mënyrë. Ja, dhe shpik një mënyrë. Vit pas vit në të njëtën mënyrë. Jo, nuk është. E një problem këtë tani, që ju duhet të kërkoni një ndjes të thellë minimalisht. Që një njeri, po ju, që njeri... Po ju duhet të kërkoni një ndjes? Për si Lulbashën? Jo, për Lulbashën, jo. Ju si media për perspektivën në opinionin publik që i detyruar... Por ne s'kishim gjëndor. Si, ju s'kishim gjëndor? Ju keni armën... Jo, zoti Rakipi. Ju keni armën më të fortë. Unë kisha lënë takimin në dorë të Berberit. Ju keni në momentin e takimit. Ju keni mediat, ju keni mediat që u bëni lavash truri shqiptarëve. Ju keni mediat që i paguan Edi Rama dhe thot po sollë keq. Vjeni si policin tatimore, i pren energjinë elektrike, i pren ujin, i sjell policin në aku çfarë si sjell. Unë jam kryetar sindikat. Mirë, mirë. Unë jam moderator i emisionit. Prandaj u them, ju i bët lavash truri shqiptarëve edhe ne vetë që po të mos dinë që mandatet ishim armisht e popullit. Po më thuaj çfarë vaji? U ngrit gjithë opinioni publik. Po ngrit gjithë opinioni publik. Mua, Monika, po të së dëgjonim se ti ishe analist i Edi Ramës. Kur ju flisja për Gjurzim Bashën dhe për Sali Berishën, po ti ke qenë pranë të dëgjonë. Ti ke qenë i majtë. Nuk ke qenë pranë të dëgjonë. Jo, jo, jo. Un kam qenë thjesht një shqiptar që kuptoi atë të cilën ju nuk e kuptonit dhe kuptohet që nëse ta hedhin një herë, erën e dytë kur ta hedhin dhe në të njëjtën mënyrë, nuk është faji aty. Erën e dytë po atë sepse 10 vjet. Zoti Vangjeli. Mbi të gjitha. Mos harroni edhe një gjë tjetër. Gafën që bët në 2017-ën, sepse ju e zgjodhët Edi Rama dhe më thoni mua jeni analisti Edi Rama. Jo, jo, në 2017. Mori 4 mandate. Në 2017. Jo, jo, jo. I mori me Luzin Bashën i mori. Humbët Juve sepse nuk ishit të qartë. Dhe kur them Juve, gjithë opozita, gjithë opozita, Lulzim Basha edhe atëherë nuk e kishte ndarë mendjen. Do ishte kryeministër apo ministri i dramës, luftonte me LSI-n për vend të dytë e vend të tretë. Po. Dhe nuk mund të themi që kaq dinte, kaq bënte, po deri atje deshte. Dhe në 2021-shin rregullisht ju gënjeu dhe unë modestisht ju a thosha një gjë të tillë. Po dakord me zot Evangjelin. Dhe jo, jo, jo. Po si t'ja bëjmë? Tani, tani po si t'ja bëjmë ne që këta ata ndërkombëtarët e korruptuar kishin skenari tjetër. Jo, kishte lidhje fare. Po ta them unë ti. Po ta them unë se to sa për tani, to janë kur të hapen shërbimet sekrete pas 40 vjetëve, si do të hapen tani kush e ka vrarë Kennedy-n, që do zbardhet kush e ka vrarë. Tani, edhe kur të hapën të dalin, a ishte stema, a ishte stema... A ishte stema për bërë qeverinë e përbashkët në 2019 me Zim Bashës dhe Edi Ramës? Dhe për të... Ka qenë pak më përpara, ka qenë përpara 2010. Do bëheshtë në 2019, sepse kjo ishte loja... Po mi prajme, tani unë në djenë intime që kam, loja e Lulzim Bashës me djegjen e mandateve ishte blof. Dhe kur nuk e prista asë Lulzim Basha dhe asë Edi Rama, që LSI-a do të dishte mandatet. Sepse loja ishte që nëse LSI-a nuk do të dishte mandatet do rinte, Lefter Kokën, Edi Rama do e fuste në burg për çështjen e inceneratorve, dhe do ishte ministri LSI-s, edhe shumë të tjerë të LSI-s, si që ka futun 150 vetat LSI-s edhe i ka bajtur dhe sot i ka, gjithë që i ka me dosje, i ka në Partinë Socialiste, i ka atje sekserët e vetë, dhe do thonin, funksionoj reforma në drejtësi me LSI-n, Lulzim Basha do bënte sikur dogji mandatet, nuk do t'i dishte mandatet, sepse dhe sot e kësaj dite akoma nuk do ishin ndjekur 20 mandate deputetësh, po të funksionon të gjykata kushtetuese, dhe po të funksionon të kushtetuta Shqipëris. Dhe ja jam falë, po të mbaroj. Dhe ajo që është e rëndësishme, dhe në shtator, në kuadrin e të ashtu quajturës hapjet të negociatave, Edi Rama dhe Lulzim Basha do bunin një qeveri të përbashkët, ku do të krijonin marrëveshjen e detit zotëri, ndryshimet e kufive të Kosovës. Kto ishin dy gjërat. Djegja e mandateve të LSI-s, që sot ka litarin në qap LSI-a, që është partia e tretë parlamentare, dhe që parti, deputetet e Lulzim Bashës vendosin veto për të mos përfshirë LSI-n në komisione parlamentare, apo dhe në shumë gjërat të tjera, ishte shpëtimi që deri më sot ishte marrëveshjen e detit dhe kufive të Kosovës. Se çfarë ka në mendje prapë përsëri, po themi Edi Rama me deputet të bler, a ka deputet të bler në opozitë? Sa të dush ka. Edhe që i kërcënon.
i kërcënon me leje ndërtimi, i kërcënon me numra llogarie, i kërcënon me afera, i kërcënon me projekte, i kërcënon me problematika të shkuar ose tyre. Ka sa të dush. Ktu pastaj është çështje karakteriale individuale e secilit nga deputetët të opozitës apo të majorancës. Është normale? Sigurisht që nuk është normale. Është shumë i thjeshtëzuar, por unë po ju them një të vërtetë edhe më thjeshtë se kaq. Edhe në 2017-ën dhe në 2021-shin nuk fitoi Edi Rama, po humbët ju. Humbi opozita e cila as nuk kuptonte, as nuk dinte. Edhe në 2017-ën dhe në 2021-shin. Në 2021-shin Zoti Vangeli që ka dalë në dritë. Zoti Vangeli, opozita nuk mundi të bëjë koalicion. Unë mund të them vetë diçka tjetër, sepse e thua 3 herë këtë gjë dhe unë më lejo të them vetë diçka tjetër. Më gabuat në dashurinë me Lulzim Bashën. Edhe një herë, unë nuk ju bëj juve fajtore. Ore, tani më dëgjoj sekond. Po ju them. Çfarë do të bënte LSI aty? Më fal, çfarë do të bënte LSI aty? LSI-ja nuk e largon dhe dot. Do të shkonte na, do hidheshte në krahat e Ramës, apo do të themi, Lenzi, ai ti themi LSI çfarë duhet. Do të shkonte LSI-ja. LSI-ja ishte në opozitarizëm, një herë para dhe e dyta. Dhe e dyta, dhe e dyta. Të qëndronte në parlament dhe dyta, ju si një analist idenë që jeni, a mund të më thoni pse të gjitha mediat e kanë 4% LSI-n mediatikisht dhe të gjithë të tjerët e kanë? Sa dhe kanë thënë të duani normalisht gjithë, në këtë situatë anormale. Ore zotri, un po them, politika vetëm një rast, është vetëm parti politike, është vetëm një parti. Si do qëndrojmë parlamenti? Me këtë do qëndrojmë parlamenti? O zonj, me këtë do qëndrojmë në parlament. Me këtë do qëndroja unë në parlament. Do qëndroja me Lefter Kopën. Do të qëndroja me Nasip Naçon, me këtë do qëndroja në parlament. Tani mos më kalon emrat për veçëm sepse janë. Po se emrat e përveçëm, detaj bën diferencën zotëri. Një personazh të tillë ka kundërshtim. Nuk e kaluara, nuk zgjidh absolutisht asgjë ka bërë të ardhmë. Edhe unë jam pa kokëme çanë me këtë. E kaluara, e kaluara gati. Ne nuk do zërim një më shumë më gjatë. Nuk duhet të përsëriten më. Jo, unë kam kuptuar shumë mirë zoti. Zoti Vangeli, sepse ditë them këtë gjë. Ka një shprehje. Dekriminalizimi i politikës dhe dekriminalizimi i mediave janë dy pika shumë të rëndësishme. Sepse nëpërmjet këtyre dy pikave të rëndësishme ti krijon shanse dhe mundësi të gjithë qytetarëve shqiptar për të bërë pjesë e politikës. Sot ti dhe shoqëritë civile kërkon ta dekriminalizosh, kërkon ta bësh pjesë të politikës dhe ta bësh pjesë dhe ta kontrollosh. Sepse dhe protestat që njerëzit bëjnë, qoftë për çmimin e naftës, qoftë për çmimin e bukës, për shumë gjëra të tjera, ti përsëri kërkon, ti politizosh, ti kontrollosh dhe të bësh lojën tjetër. Pse? Sepse ti sot ke një kryeministër që gabimi i opozitës, edhe i LSI-s fillon që në 2013-ën, që fuqizoi financiarisht Edi Ramën nëpërmjet Sajmir Tahirit, që e kishte kusht për të mos u bërë ministri i brendshëm dhe LSI-ja e pranoi Sajmir Tahirin, ministër i brendshëm, i cili kanabizoi gjithë Shqipërinë dhe sot ne e dim ku është Sajmir Tahiri. Ai kanabizim çfarë bëri? Paratë e kanabisit u kthyen në trafikun e drogave të forta, të heroinës, të kokainës, të terrorizmit, të klandestinëve, dhe fuqizoi grupet kriminale që sot i kishe me kallash në dorë në 2021-shin dhe në 2017-ën për Edi Ramën, krijoi një OFL të ashtu quajtur, të cilët gjitha grupet e OFL-s i vuri në funksion të blerjes së votave dhe të intimidimit dhe të grupeve kriminale, dhe ju e dini shumë mirë dhe po e shikoni shumë mirë se çfarë po ndodh sot, lidhjen dhe implikimin e politikës së Edi Ramës me grupet kriminale. Çfarë ndodh? Ke rastin e inceneratorëve që janë kokë këmb të gjitha që fillojnë paratë inceneratorëve, u po të përmend vetëm paratë inceneratorëve që janë të evidentuara nga 100 ja ta mbaroj pra, ozoti. Ta mbaroj të lutem. Ta mbaroj tani. 170 milion euro të evazionit fiskal, nuk po të merrem të investimit, edhe të parave të, po evazion fiskal me fatura të fryra, të mashtruara. 170 milion euro, unë po të vetëm në Durrës dhe Tiranë, inceneratorët kanë hedhur mbi 50 milion euro. Nuk po të merrem me Fierin, që kam qenë vetë deputet atje. Nuk po të merrem as me Elbasanin dhe nuk po të merrem as me Bankersin me paratë naftës se çka ndodhur në Fier për blerjen e votave. Dhe janë të gjitha gjërat të cilat unë këtë punë kam. Mua nuk më deshën të kishin grup parlamentar të LSI-s në parlament, donin të vendosin cep Monika Kryemadhi, një grua të vetme me 153 burra dhe gra që kishin zero support dhe kishin gjithë bandat mikurisë, morën 107.000 vota, doli forca e tretë politike. Nuk është kaq e thjeshtë. Doli forca e tretë. Jo. Ashtu është. Vetë. Se u vund. Ju ka vrarë sistemi. U kisha kandidatët e Partisë Demokratike kundër. Kisha policinë e shtetit. Bibi. Po kisha pasë marrëveshja. Po pra. Por ju ndihmua dhe vetë që t'ju vrisë ky sistem. Zonj. Jo, marrëveshja 5 qershorit. Ja. Marrëveshja 5 qershorit. Marrëveshja 5 qershorit që e shkeli.
Tani, se kjo është pavarësia. Pasi u prishma vesh, pasi u prishma vesh presidentit. Pse më shtetet? Sepse të gjithë ju humbët votën, votën shumë se gjithë. Juve ju vrau sistemi dhe ju ndihmoni. Po jo, po tani se unë vetëm ju kam pyetur.